Përshëndetje, mirë se vini në mbrëmjen e artistës son Shërete Behluli. Faleminderit shumë për prezencën. Son të shënojmë 40 vjetorin e 10 vjetorit të karrierës së Shërete Behlulit. Mos u thot lol, nuk ja huçi. Mirë se keni ardhur, besoj që do të kalojmë bukur. Falenderoj shumë Shëreten që ka pas besim në mua. Thash po, du me ardhë vetë me veti, për mi bo 50 vjetë Shëret. Por, falenderit, por, kur më thatha, ti ke më madhesh mramjen, prej dëshirës madhe u aktivizu refuzimi i madhe, vetë me veti, kretë kjo në gjarje. Thash, ma ka dash nonën, ma ka ndëru nonën, im rritë në kongë të saj. Nuk i thash po Shëretit, po bona do fartërika të vëgjel. Hina në Google, kompjuter, ship. Google, au lodhë dhe tha, falë, nervos, Google i ship. Thash një pyjtje, tha, falë, falë, si s'kom ko. A kesh refuzu në i kush ofertën që mjë dhesh koncertin e Shëretës. Tha kërkushën bot, edhe i ki Google-i. Miro, do më thonë në kameru, do më thonë dunam një krenar. Thash Google-i ship, po, Google-i ship, me gjitha te kemi pak të varfën, hajtë pe hi anglisht. Hello Google, hello sir. Will anyone, ka daldale, që shë di mojë unën, will anyone in the world refuse the invitation of the 5th anniversary of Shërete Behluli? Tha, nobody. Nobody will refuse. Really? Nobody, tha, mërve ship. Ah, u kësova. Shëret, aty më ki. E më falin që ova nova pak pra erda. Ta shfilon mëramja, veç pi presim. Ndodhin këto gjërë në televizionet dhe emisionet tona. Shëret! Suar dha? Po dhe po. Shqiptari, bën karrierë, rregullon standardin, ndërton familjen, i bën 50 vjetë karrierë, dhe ka thonë rriun e në shpjek shu i mramin. Qëtu e shëret të këshyra? O që ka kamerë? Zoj! Njerëzit ju nërë për ty. Hajde! Më kujtohet që shumë ka zekë e njona. The këtë që Shëreti kuja ka pas njës karrieres, fillim. Kush të thyrë ke mëndë zi shpet ke më kënu, në bu në armë, në thyrë u shku më kënu. Në mohalë që s'ka për më ndërtu karrieren. Sot e ke ndërtu s'do më ardhë. Okej, po në ty të kthejë në kur ja ki njësë. 1974 që në të këthej Shëret, ti rrinë shpejt dhe këqyre. Filoz, mu e bukra, bukra, filoz, si nuk e qelgoje, ne nuk njësë dhe kjenu. Bukra, bukra, pëllos, pësi nuk e qelgoje, në nuk njësi me kinu. Dit las pësi ke i vlo, të në nuk ga një zon. Dit las pësi ke i vlo, të në nuk ga një zon. Qki qi kjo, qki qi s'knon, se në një të mes ma gje. Prapë s'pe vjena, rrimi 1974.
Loka u lodhe, o shreti këtu? Po, këtu, kush me thirr? Ka qu drejtori i shkollës, me ardh me knu për shkollën se ka koncert. Me knua? Po, de? Jo, pasha dadë nuk ka vakt. A, eu? A ka kush i devla shka më bo? Besim. Nona vetë s'marshoj, një më nëse në 74 jemi. Besim. Bendina instrumental i jo. Besim. Besim. Ecë. A një shau të shfëll? Po, po, kush më sesër shaj? O, nona, s'po ka qef me dalun e me ardhë me kënu. Pse, bre shret? Ej, pse? I thëjsh nga babes ka me shku koncert kemi. Shkoll? Jo, thë ke me shku, s'ka me shku. E nona? Nona, nona, pse? Ej, pse? Thëjke babes, shkon qika me kënu, a di që kërkush se dyp, kërkush se merë. Për gru? Po, e se më qikat shure, me knu nuk duhet. Sa me fatje, edhe lullit burit jetë në nga vetë i kishë pasmonë, më sluj futbol se së mërë kush, qeku je. Besim, më ke këthy mrapa, 50 vjetë, edhe 50 vjetë jetë mi pas, sigurisht ato kujtimet do të mbesin gjithmonë më të mirat për mu. Shret edhe një pytje kështo, tash, jashtë se i mini përgatitit që kemi bo, të kemi thirën 50 vjetar të karrierës jote, jo në Miss Kosova. Po krejt gratë kanë qef mu do këbukur, mu vesht, pa mor parasysh far event i shkojnë, se cila kemi qef mu ndrejsh pa, normal. Falenderojmë edhe njëherë prezencën tuj, orkestrën tonë të mrekullueshme, Maestro Valton Beqirin, që me përkushtim kanë punu me shëretën, shëretë e i ka lodhë këta e këta ty. Unë i kumë lodhë ma shumë. Edhe kushdo që i ka nimu shëretës, këtu mi falëndëru unë personalisht, e pashë Sibelin, do këtë dishka Komuna Prishtines, po, drejtoria e po, kulturës. Bra, falim nesë që ja kjo aparët tuja. Falim nesë kushdo që ka nimu shëretën. Shërete, a dënë me falëndëru, aloj ma vonë se dështë ta me dalë të tema këngve. Po, fillimisht faleminderit shumë, shumë keni nderu sonte që jeni në koncertin tim më të veçantë karrierës sime. Nuk kam fjalë sa falënderime kam për ju. Do të flasim edhe pak më vonë. Sa kemi me këngë? Po, do të filloj me këngët, të cilat na bënën me lënë shtëpia tona, me lënë sofrat tona, me lënë magjën qelë e me dalë. Me lanë shpijat e Diegona, studenti me dalë në malë, krejt këto për një vend tonë të lirë, për një të ardhme më të mirë. Kështu që do të filloj me trenin e fundit edhe të tjerat me radhë. Faleminderit. Treno, o treni
Faleminderit. Misafir të nderuar, unë sot kam ftu disa nga kolegët e mi të unis nga periudhat e kohës që ishin ato kongë. Prindet gjithmonë na kanë mësu kongët e Shqipnis, po i kemi majtë shumë shept, se s'kemi guxu as librat me i lexu, gjithmonë i kemi pas fshehur azi. Këto vargje të kongës Mas Miri do t'i thot Sinan Hoxha bashkë me mu. E të ras Sinanin. O Sinan, ti këtu kuke. Mendova që e në publik i dikon. Jo, isham backstage, më fakt, më mbrëma gjithë, knajsi e modhe sonë të tim për para jush. Atëherë, për qeni sinqerë që re, gjatë kohës që qëndroja në backstage, po mundoja të lidhja fjale që duhet thoja, u mundova, disa fjali zgjodha, mirë po
në përfundim më duken gjitha të vakta me përshkru gjithë dashurinë dhe respektin për një karrierë 50 vjeçare të një artiste me vlera dhe me dimensione siç jeni ju. Kënaqësi e madhe, privilegj të jem sonte një bashkëpunim në një det, një projekt. Shumë faleminderit. Urimet, kënaq zemra dhe një shpirt të lumtur, Shrete Beluli. Faleminderit, jam shumë e nderuar që sonte jeni me këtu. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit.
vite kanë kaluar, unë jam martuar, ti e martuar, njerëzit kanë haruar, sa shumë jemi dorë. Kam këtu Remzien, Remzi Osmanin.
Faleminderit, mirë mbrëma gjithëve. Mojrenzi. Po shkëlqen o shëret. Faleminderit, faleminderit. Na me Renzien jemi ritme një mahal. Më kujtohet kjo ma e vogël, vike mas meje, kur kishim koncerte, programet shkollës. Kemi kënuat her bashk, nuk o mendu as një her që edhe mas 50 vjetë kemi me kënu bashk me Renzien. Me full realitetin, unë ma shumë kam nejt me shyretën se me motrën teme. Kështu që puna e përbashkët, projektet e përbashkëta, jemi rritë me një vend, kusherina, miket mira, dhe nuk ishte ndryshet mos isha sonte prezent unë këtë koncert. Shumë faleminderit, faleminderit shumë. Jam e nderuar që sonte jetë. Faleminderit, gëzuar 50 vjetorin e karrierës, shëndet, këndosh edhe 50 vite o bylbyl. O, faleminderit shumë. Jam gjallun, dit kam mal, prej ti jes heq dor. Sat jam gjallun, dit kam mal, prej ti jes heq dor. Kam e dasht gjithë mon e kysh birt, edhe nëse smuje me të for. Kam e dasht gjithë mon e kysh birt, të ndalon me shoqeni e të harroj ti qysh. Ti të ndalon me shoqeni e të harroj ti qysh. Por me detë kur po vjen ata, tim dele para syr. Nuk jena paka jene. Ti nuk del
Faleminderit. Kolla, a Lulja, okej, okay, hajtë vazhdojmë, okej. Okay. Shërët, i tranove njerëzit, jënë të opo emisionin në Klan Kosova, rjetët sociale i tranove, e kope hasë binsonte. O, oh, sa mesajji. Shatet atë lavdurët, me t'i thonë. Se din? Pa, pasion, normal ta. Kush është ai ploki në qoshe me gitare, a është në fajda për ty? Prizrenit kjo. O besim huma, edhe që aty ishti në humta mërë hajnë, që sa nuk je la, mu përvesin. Tjetra, du t'mi lezu, ti je popullit. Pas këtë marë tender prej qeverisa me parët poplita, e mërë harama. Qështu bëthoj, shërët.
Shyni poshtë Zotën, shëretin, qysh pi majka dorën e majt kakao. Bol mirë më pimarë. Qysh më nuk pi vjen marre me shajt artistën tonë matë madhe, matë omlen. Shëret, I love you, zemër. Luan Salihu Luli Lap. Tia? Po, a? Mërë ti pas kënë drutesha, pa mdoket. Ndrova unë shërët se, a disha në marru të mshojt, o Zhugani Gjakovës, ndroj ato tesha bëjmi, të përhen ta që i pata. Po, a për që ato i ndrova? Po, pra, i ndrova fil. Oj shërët, shko ndro këtë fustan se shumë bajat pëdokësh. Po, haj që të ndroj. Shko, a dikush ka shku këtu? Në janë kësi që kje ptesha që si ki bleta ajo. Po, në pas fiston qëtë shërët, ndro. Jo, e kam edhe një, po po shkoj për ndrojmë. Ama që të mikrofon shërët, shko ndro, hu, pelezoj Rënof 28 nëntori, o Besim Shmijuni. Kret improvizova, se vi që pata dertit mi hek piskenis shërëtin. Qysh mi largu, shoja fistonin, qika të pranohon. Kush e din pse e largova shërëtin për skenes? Nuk e din kërkush. Se këngëtarja që vjen, njëhet shumë ma mirë me kënu, kur nuk është shërëti këtu. Pse njëhet ma mirë? Sepse e ka vjehrë shërëtin. Vjenusja e djallit shërëtes. Ama mikrofonin. Mes vjen marë, ma e që ta, këta, kemi. Mirëmro, okej, po qëtë. Urime 50 vjetë karrierë të Shërete Belulit. Faleminderit shumë, mirëmro ma gjithve, dhe për mu është një nderë dhe knatësi që jam pjesë e familjes dhe të kësoj mbrëmje madhështore të të madhës Shërete Belulit. Learta, a kishe pas qef me të mu dhe në 100 vjetorin e karrierës Shëretes? Natën e mirë. Këngës ljudjeve i për cien
Në dy. Kongën e vazhdim, të cilën do t'a këndoj, për mua është një kongë shumë e veçantë nga gjithat e tjerat, se e kam kënu për loqken e zemrës tem, për nanën teme, të cilën sot e kam për para këtu. Emocion e kam ma shumë se kur. Nuk e kisha menu në i herë, gjdo kush me ndonë gjanat më të mira, po me po një 50 vjetor edhe me pas nanën për val, nuk është bashkë e vogël, po mungon baba në këtë moment. Na erën kur tani Një top mi në në keri Pa u lot, pa u mërzi Tanve gajlen të na i baj Para ko e shpirt je plak O tanve gajlen të na i baj Para ko e shpirt je plak
sa për të ndëruar nga falni për emocionet, po na i kemi bërq shumë nonës, edhe si nipa dhe si mesa. Shrizoj rastin mi u falenderu edhe one, edhe mi thonë vesh një dy fjallë për mamin, edhe për babin, e di që gjithmonë e kam pas shumë peng, që kur jemi kona dvogël si fmi, na kanë lanë është, edhe kanë qenë me angazhime me punë, one sot në mërë edhe të vlaznive edhe të motrave, për ju thomë publikisht që jemi shumë krenarë me ju, edhe shëqërë që jena bu në asot, më ju një mu juve. Ju falemderit shumë, falemderit shumë, falemderit për falni për emocionet, falemderit shumë. Po vazhdoj me engjin edhe një kongë, bashkë më s'njo që të në skelë, hajde ta shfrytëzoj. Shëret, faleminderit Engji, faleminderit Shëret. A për shkojmë pak bulë edhe pushon pak? A për shkojmë pak bulë që atje edhe pushon pak? A për do këtë jam lodhë? Jo si e lodhë, po pak më habet për kemë qef me bo me ty. Këta më thalë. Okej. Okay. Që shëtë kalu? Mirë.
me rëndësi publiku më kon rregull, më kalu mirë. Publiku tash na kallëzon apo kënaqet me ty? Po thua. Se tash na kallëzon. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shret, veç pak se e di që je njëri falëndërues. Edhe thash veç më kthy pak retrospektiv përmes fotove, regjia ne plason foto tash në ekran, edhe shkat nishe në moment që ashtu fol shkurt për secilin. A bën? Këtu jam në shkollë të mesme, bashkë me babën. Zdi qysh me spjegu sa falënderuese për babën, që ai ka qenë taman që unë të kënoj, se e ka dasht kongën, edhe pse një vajzë e fshatit me këndu nuk ka qenë e letë, të regova edhe ma heret. Mirë po, më ka përkra shumë, dhe nuk u ndala prej si fëmi, u martova me Lulin, vazhdova edhe prap me kangën edhe dhe i këtu. Dhe më thonë edhe para 50 vjetë, burrat dhe gratë shqiptarë kanë pas harmoni. Që po, një rast i gjallë, para po, 50 vjetë, baba i ka thonë shko. Po, është të vërtetë. Fotografia tjetër për Shëretën. Po, dhe këtu babën e kom pas kontar, instrumentalist, ka qenë i karat qiptelis. Emnin, që ka pas baba? Qemajl. Qemajl. Qemajl, po. Ka dasht jetën e ka dasht muziken, po jeta është e tillë. Shkoj njerës të dasht, o na jesin veç kujtimet. Faleminderit, Shëret. Foto tjetër? E, kjo është lokja. Me lokën kom flejt, deri sa jam artu. Ku je lull? Me lokën kom flejt. Gjyshja, nona gjyshen, e qëmajlit. Me gjyshen, po, nona e babës. Ne imi konë për fëmive jo ma e madhja, edhe jenë bo fëmit pak ma kalabla, këto në hajt në njën i mu konë pak me lëshu vend, pak unë e ma e madhja, unë e me gjyshen kom flejt, edhe jenë konë fëmija ma i madhë në familje. Ka dasht gjyshja shumë edhe e kom dasht shumë. Gjyshja është shumë e dashton për nipa edhe për mbesa. Kam kujtime shumë të mira edhe për këto. Kom nejtë në bjeshkë me këto tënë verën, në stane e kom shku me gjyshen. Kemi pas bolica, si gjdo fshat që i ka me ato të vetat edhe na. Amo ka tre muj verë, na kemi nejtë në bjeshkë. Atë kemi mërzit? Jo, kemi foto prapë. Jo. Këtu është një fotografi në koncert mas luftën në stadion. Plot publik, plot mas luftë, u këthy me qefe, me gzim, me dal, mu pa njerëzit. Krejti dim qëfar ko ishtë dhe qëfar është tash. O këto në kanë bëjt vetëm kujtime. E kjo është një familje jemja, që këtu të gjithë jemi, me nipa, me mesa, me dhondër. Fëmit, thashe dhe maherët, i kom lanë shumë të vegjelë. Qka do që t'i ofronë fëmis, a i gjithmonë veç nanën e donë nga të me pas. Nuk ja plotëson asgjo si kur nana. Mirë po, me kalimin e kohës, kur jënë rritë pak, e kanë kuptu që edhe nana e ka bo një sakrificë për një jetë tyne, për një të ardhme tyne. Uroj që të ma bojnë halal, ndo shta se ju ka mungu shumë. Ku jënë smita, pja bo një halal ajo? Po, falemderit, falemderit shumë. Regjia, kemi edhe një më duket me shokin tam, po. E kjo është fotografi me Lulin. Luli është... Më se lavdo shumë. Jo, s'pe lavdoj. A di pse? S'pe lavdoj. Se anën e mirë, më se lavdo. A thua. Rejort. Si gjdo qiftë besim, najherë për lahme, najherë duhme, najherë për gjanat vogla, po unë shumë e kom garku Lulin edhe shumë i bëj presion, tash po ja tham publikisht, se ka njëherë vjen një nati pak me apranu, po tash po ja tham për një mese që ashtu është, se unë ja bëj për, e kom fjallën, për profesion, për pun, se unë jam shumë kërkuse në pun, edhe shumë vezvese në gjdo gjonë, gjdo detaj. Luli si natyrë është, shumë i butë edhe i vjen keq mi thonë dikuj diqka. Po. Ma përpara më thotë mu se dikuj, e që aty
e kemi pak, po e di që i bëj presion shumicën e kohës, po tash diçka me bëj kumrahis edhe unë atje dhe ai mu, që kjo është jeta jonë. Jemi konë bashkë gjithmonë. Luli është personazh shumë i dashur. Mos të largo, gjithni me ju, I love you. Kujtohet Luli kur vikën të rëne me ne në për koncerte, që merë ke edhe ty. Po, më ka marrë edhe mu. Së këmë i ke vetë zotnija, është ti ke këto. Po më duke që s'kemi mo foto. Shërët jemi rritë me kongë tuja me mbëlsin që nga ke dhonë. Të këmë besu krejt jetën. Edhe kërë ke këtë nusi, ke japë shumë artë kongës. Veq që në një gjëbër, po na mashtrën krejt neve këtu sonte edhe krejt publikun. Qëfar aspekti? Na ke geni dishka më falë që për të thamën bashkën 50 vjetër. Jam pak fjallëron. Shërët, pytje është... Me dije jo, diçka me ju mashtruku. A, në që shtash përgjigjështi. Pytje është, si është të mundur një 42 vjeqare mi festu 50 vjetore në karierës. Hajtë, që tu në kërrajtë shumë bre, në kërrajtë shumë bre. O, besim, gjithë ma ki bo qefin. Ja, s'ta bëj qefin. Valoj, gjithë ma ki bo qefin, a një falimderit. Veç du. Se gratë kanë qef mi u dhonë komplimente. Oshte meshme, e kuptoj që pja bëj qefin. Oshte meshme. Normal, e kuptoj se... Me ranë si është zemra mos më plak, po s'ka njeri që do me jetu gjatë e mos më plak, nuk ka kërkon. Po doj me jetu gjatë, po më plak jo. Po kjo është ligji natyres që duhet me u plak edhe pleqnia e ka jeshin e vetë. Në backstage atje maskenës më thanë, Petriti një shok, tha, me rëni bonbon haje, tha, a u me lëzo pak ta shio se ka me dalë një intervjis me shëretin, se më duhet. A thu, pa. Palëm dirit. Me një 42 vjeqarë, shëret, shka për nakë mëntash? Tash po kënoj, peknoj kongën e pleqnis. Jo, për mu, jo. Jo, për ty, jo, peknoj për veti, për kërkans peknoj. As për veti, që këtë në tjerve. Kusa fjerë të ndëruar, Shëret e Beluli, si gjithë një e busë që e shërë dhe ëmbën. Falemderit, Shëret. Falemderit, falemderit, besim. Urna, Shëret. Falemderit, gjithë juve sonë të që jeni këtu, që keni ardhë nga diaspora, nga Zvicra, nga Gjermania, nga vendet matë largëta, që më keni ndëru jashtë zakonisht. Falemderit shumë. Kisha net veç 20 vjet.
ndryshe isha, ndryshe jam. Çka kam pas ma nuk i kam. As gjas me ti si dikur, vetëm zemra s'plaket kur. As gjas me ti si dikur, vetëm zemra s'plaket. Në kam edhe një kolegë dikon që të. Mahmut, apo kënojmë, që ka pëmë rrinë kashi, kemi shumë kongë tona, po shtë kongë ndoshta ma e... Për ato ku mardë në sonte... Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Edhe me të uru 50 vjetorin, por sparin nga zemra përshëndes këtë publikun e mrekullueshëm që na ka përkrah gjithmonë, maestron Valtonin, orkestran, edhe ti, pa e di sa vjet kemi këndu së bashku. Ishte knasi e madhe për mu që këndova me Shyretën. Me mija e mija koncerte, me mija e mija dasma, ahengje, edhe kur njerë s'patëm mos marveshje. Kjo është Shyretja. Urime, shëndetën që të bonë kënë. Mahmut, kemi kënu bashkë shumë. Aje bo nervoz në njëherë kur kemi pas koncerta a darës ma? Pune, une... Me mu e kam fjallë. Mas shumë ti nervoza ma e madhë është te ku ja nisim, se ma ndesh shkone, ti krejt. Por fillimet jo njëherë, a është ajo trema profesionalin, që gjdo artiste ka, por me ty është pështirë më bo nervoz. Se të nervozën e s'jelë në të qeshur, në humor, në hajgare, e kështu. Për shëndesa dhe në nënlukën. Shëndet e gjithmonë pas. E gjithmonë me koncert dhe me dmira. Oh, he can't.
Faleminderit shumë. Mesazhin më të mirë e ka. Është një mesazh që mua më pëlqen shumë, sigurisht se edhe juve. Shnosh me kanë se krejt bëhen me rëndësi shnetën me pas. Apo sa brush? Shëhrete, të lëmë goja. Faleminderit. Më do këtë atmosferë që për të më shku drejt përfundimit të mbrëmjes, po na me orkestrën edhe me valtonin. Ty një lloj befasie të vogël, ti vish dush mi vazhdu punën tonë. E kena ushtru një kongë tines, e ti kemi ju bashkan gjitha. Di pse se ajo kongë është që ne ka që zemrat pesh gjithmonë. Se harë kemi harru që jemi shqiptar, na ke kujtu ti. A ta thamë titullin, a din vetë. Të përshëndes.
Faleminderit edhe një herë shumë që sonte ishit bashkë në koncertin tim. Faleminderit shumë. Uroj që të keni festa të gjithë në përfamiljet tuaja. Alo, alo, s'ka përfundu, alo, s'ka përfundu. Hajde nënë dhe ti këtu. Faleminderit. O qova, kështë minimum një mëjë kja mu. Amat përqapje dhe shkova. Faleminderit juve kretve publikët që i keni ardhë sonte këtu. Shumë ju përshëndesë.